Gary Payton and Magic Johnson. Askush tjetër pos Magic Johnson nuk duhet ta pres në fushë Kobe Bryantin natën kur ky i fundit e përfundon karrierën e çmendur 20 vjeçare në NBA. Lojtari më i mirë i Lakers gati sa nuk u shkreh në vaj me pritjen që ju bë në Staples Center të Los Angelesit. Çfarë të them tjetër pos që Mamba nuk do të luajë më, tha Bryant mes tjerash. Por, këtë sport, ai nuk do ta lë pa treguar edhe në takimin e fundit sa i mirë ishte. Dhe këtë bëri me shumë stil. Ai shënoi 60 pikë në takimin e fituar ndaj Utah Jazz. Kjo është ndeshja e tij e pestë me më së tepërmi poena në një lojë në NBA. Në 20 vjetet e kaluara në parket, ai pati 26 përballje me më tepër se 50 pikë. Kobe u bë lojtari më i vjetër në NBA që shënoi 50 e më tepër poenë, ndërsa i pari që këtë e bën në lojën e fundit të karrierës. Ndaj Utah, Bryant vuri rekord për sa i përket gjuajtjeve, duke regjistruar 50 të tilla, ndërsa në çerekun e katërt pati më tepër pikë, 23, se krejt ekipi kundërshtar që mbriti vetëm 21. Në fakt, ai ishte vendimtar në fitoren e Lakers, që deri në hisën e fundit të lojës po humnin me 15 poena dallim. I tillë kishte qenë gjatë gjithë kohës sa ishte në këtë ekip ku qëndroi tërë karrierën 20 vjeçare. Në këtë kohë, ai fitoi 5 tituj të NBA, ndërsa 18 herë ja doli të jetë pjesë e All-Star lojës. Nga vitin 1996, Bryant luajti në 1346 ndeshje të sezonit të rregullt, duke regjistruar 33.643 poena. E për fat keq, ai përfundoi karrierën në sezonin më të zi të Lakers. Për më tepër, ky klub ka 3 vjet me radhë që nuk e ka play-off-in në NBA. Përfundimi i përsosur do të ishte sikur ta fitoja kampionatin. Këtë nuk e bëm, por sot po del që arrita të bëj një show, tha Kobe pas ndeshjes. Bryant vlerësohet si njëri ndër lojtarët më të mirë të NBA-s së të gjitha kohërave, ndërsa padyshim se është më i famshëm që ka veshur fanellën e Lakers. In the final game of his 20-year NBA career, Kobe Bryant wrapping up